dhe ky formacion i Zhiras për ballë Izraelit. Çka s'm ka pëlqyer është mes fusha, rreshtimin mes fush, sidomos i Dreshevic, nuk e di prej që ka Zhiras ai Dreshevic i japet mundësi shumë edhe sidomos në atë pozitë që nuk është pozitë e veta, pozita e tij është një qendër mbrojtës, edhe nuk i beson në qendër mbrojtje. I beson e mes fush, një lojtarit me tiparet mbrojtësit, edhe po ai lojtar nuk ndërhyn edhe nuk është thotë i ashpër në duele që duhet ta ketë atë armën më të fortë se një mbrojtës. Ai më ka pengu më shumë ti, domethënë mes fusha për mua nuk ka qenë elementin e duhur, as Muslija nuk ka qenë vend, do të thotë në nivelin, apo në, nuk i ka treguar performancën më të mirë, po ashtu edhe Celina ka lëviz shumë pi pozicionit, nu ka luajt pozicionalisht mirë në vendin ku ju ka do thot ku ju ka besu pozicioni. E kemi pa shpesh heronën e majt, e kemi pa shpesh her dbie edhe para Muriqit. Po ashtu e kemi pa edhe Dreshevicin që nuk din atë pozicion dorsta edhe ta luajmë në mënyrë më të mirë. Edhe për ata duket që edhe trajneri nuk i bën shumë presion se din që ai lojtor nuk e një atë vend dorsta mas miri. A mendon që mos koordinimi me dy partnerët, themi Celinën edhe Muslinën, ka pas këtë zbeje, se po në pas inkuadrimit të Fazlit, diçka më mirë ndryshoj të Dreshevicit? Sigurisht po, po unë mendoj deri në ato momente Dreshevic ka gabu shumë, si në pozicionim, mbrojtje nuk ka marrë topa, nuk ka fitu topa, po ashtu nuk ka marrë topin me organizu, me luni pas, nuk ka marrë përgjësi, njëtë edhe Muslija nuk e ka marrë topin, i ka ikë përgjësisë, do thot me topin, edhe pse nuk ka pasur shumë mundësi ndoshta sikur Dreshevic, pasi është mesushori i parë pi mbrojtjes që do të më marrë topin edhe me dhonë tek ta dy mesushorë Celina dhe Muslija, nuk e kemi po këtë, do thot këtë mënyrë që besoj që është dashur në kohën kjo mënyrë e lojës, edhe pse akoma nuk e di cëlla mënyra është e jonë e lojës, nuk identifikohem me një lojë shumë të mirë apo një lojë sulmuese apo çfarë do qoftë, ajo unë më duket akoma nuk identifikohem me një lojë, po prapë se prapë mendoj që mes fusha nuk ka qenë në nivelin e duhur, nuk ka performuar çu duhet, po ashtu në anën e gjatë kemi pa Edon Zhegrovën që nuk ka qenë elementin e duhur. As në sulëm, në pjesën e parë, po flas, as në sulëm, po ashtu edhe mbrojtje, tek Vojvoda ka pas probleme shumë të mëdhaja, e dim që krejt aksionet ka ona majtë, edhe pse ka qenë një sulmus shumë i mirë, Salomon. Po përsëri, po të kishte me ndimu, pak Edon Zhegrova sigurisht do të kishte me qenë më fshirë për atletor, po në pjesë dytë nave që morëm vetëm pak ndoshta dhaj goli i dytë që ona anu lu pak në rriti vetë besimin, po mendoj që ai goli i parë ajo ishte shanca vetme që u shënu edhe ajo ishte fat për ne, edhe pse ne deri në ato momente u zhdosh ndoshta ti marrim 3 golla. Po ti kishim marr 3 golla, atëherë edhe ky gol i Rashicës, autogoli që ishte, nuk ishte me pas ndoshta vlerë. Edhe për ata ndoshta treneri u zhdosh shumë herë të reagoj, edhe në rreshtim apo edhe në zavendësim të lojtarëve. Unë mendoj se të rrezikshme Izraelin, a mendon që kjo kombëtare është e dyta më e fortë në këtë grup pas Zvicrës? Jo, mendoj edhe vlera tregon se na jena aty do shtatë valjar apo vlas për apo edhe lojen kur e shtrajm lojen, kur luajm na çu duhet me lu, çu me marr përgjegjësi secili lojtar që ato që ja ka dhënë treneri si përgjegjësi, atëherë na e bëjnë me lojën më mirë. Ndoshta kjo edhe tregon si mungesë e lojëve që s'kemi pas deri më tash. Se kemi pas do të thotë një 3-4 mujor një pauzë që ajo ndikon tek lojtarët, është ndeshja e parë pas një pauze që është kit normale, e dim gjithë na që kena qenë futbollista, pas një pauze më orë ndeshja e parë, asnjëherë nuk gjenet forma adekuate apo forma optimale. Po prapë se prapë, në pjesë dytë ai goli e rriti pak vetbesimin, vazhdu me një lojë pak më të mirë pjesën e dytë, ku edhe patëm edhe raste edhe të fitojmë, që mos e zgjat më shumë, çose veç vazhdojmë analizën më të thellojmë pastaj Taulant.